Dalin gjithë në opinion publike. Të protesta Kur një protestues po merret zvarr dhe tërhiqet zvarr nga persona civil dhe jo nga forcat e shtetit. Dhe gjithë kjo protestë lindi nga ato flamingo, dhe nga policia e shtetit dhe kur policia e shtetit qëndron dhe bën sehir dhe nuk reagon për të mbrojtur qytetarët e vet, këtu pastaj kemi një ngjarje që nuk mund të anashkalohet. Ka qenë një denoncim që është bërë live në atë moment nga Partia Demokratike. Unë kam qenë ato momente duke folur në Kuvend, kam bërë denoncimin live. Të nesërmen është bërë protesta e parë para drejtorisë policisë Tiranës në Tiranë, ka patur masivitet dhe Elvi, ajo ka qenë, unë mendoj, pika që derdhi kupën. Nuk është vetëm ajo ngjarje. A, bravo, këtu dua të dal. Pra, nuk mund të na thoni që kjo protestë ka ardhur nga ca flamingo apo nga ca sherre për prona. E 13 viteve arrogant. Kur Durrësi mund të qe 100 fish më shumë se sa. Dhe i takonte të ishte edhe më shumë sepse u dha truall publik në vlerë mbi 2 miliardë euro. Kaq është kjo. Dhe ju fal një pronari që sot thotë jam nxituar. Kam bërë gabim dhe aty trualli ka rrëshqitur 78 santim, jo 18 sa thonë këta. Kjo është. Por të ngelemi ke thelbi, 13 vite arrogancë, vjedhje, shpopullim, keqpërdorimi i fondeve publike. I Edi Ramës solli në atë ngjarje që mjaftoi një tërheqje zvarr dhe u çua një popull i tërë në këmbë.